Si kaloni, miqtë e mi? Uroj që t'jeni bukur. Teksa po pija kafen, edhe më ra në sy disa postime të Eglit. Egli Tako, si që duket, është duke punuar me shumë intensitet për Perla Shop. Do me thënë, po bën reklamën tashmë të xhupave dimror. Ajo që në fakt më tërhoqi më së shumti vëmendjen është pamja e saj, bukuria e saj dhe luksi që Egli ka përzgjedhur të sjellën në këtë dalje tani në këtë rrjet social. Në fakt, duket shumë e lumtur dhe, si duket, punët i ka nisur bukur Eglit. Ajo tashmë po bën reklam të kësaj kompanie, por mu duk shumë dinjitoze dhe mendoj që Egli është ideale për të bërë këtë punë, është ideale për të bërë edhe influenceren. Rrjeti social është bomb fare, do më thënë, kanë reaguar të gjithë duke dhënë komplimente për Eglin, duke dhënë mbështetje për Eglin dhe njëkohësisht duke i uruar Eglit shumë mbarësi në këtë rrugë, ndërsa Egli duket shumë e bukur, duket shumë tërheqëse, por dua të marr mendimin tuaj, si u duket Egli në këtë fotografi.